Ervis Martinaj, e mbreti kumarit i shdukur pa gjurën prej gushtit vitit kaluar, ishte interesuar për vrasin e gjim poricit. A i angarkoj këtë dhe tyrë Behar Bajrit, një prej pjestarve të grupit kriminal me bazë në dobraqë të shkodrës. Vrasja e poricit o krye në gusht të 2020-ës në vaun e dejes. Martina i fatit cilit mbetet mister, nuk dhas një qindark për shëpimi që mori, por nuk mbim mori përsi për të vriste klanth Musa Beliun, për të biznesmenit Pullum Gjoka, që kishte një konflikt të hapur me të. Pas më herët, gjatë një debati, ish oficeri i shërbimit të kontrollit në burgje e kishte plagosur atë. Kështu rezulton si pas një jetimit të spak që u finalizua dy dit më parë më aresimin e gjasht të dyshuarve, me styre biznesmen një gjoka, ishtë drejtu e si forësës posaq me operacionale Ortion Bistri, ishtë drejtu e si prorurisë të kuksi Gjeva Hilita, si dhe shpalli në kërkim të nëndë personave të tjerë. Jetimet njësën 7 muaj më parë pasi autoritetet franceze i solën spak fashikuj të tërë ku ishin zbardur bisedat me së të dyshuarve në aplikacionet Sky dhe Encrochat, ku ata flisin hapur për vrasje, plane për të kryer atentate, korupcion e krimet të tjera. Në këtë hetim spak bashkëpunoj edhe me hetu es Belge e Holandes. Konkretisht, Ervis Martinaj, pëllum Gjoka e Behar Bajri, flisin për vrasin e Boricit dhe planin për të ekzekutuar Musa Bedliun. Një moment, Behar Bajri e informojnë Gjokën se kështë e gjetur vrasës të huaj, por kërkonin 100.000, duke në nënkuptuar shumën prej 100.000 eurosh. I epi edhe 120 potjet nevoja, vetëm të kryhet i përgjigjet biznesmeni. Në listë për të vrar nga antarët e grupit kriminal si pas prokurorisë posaqme, ishin rënditur edhe emrat e Ibrahim Licit, miku të ti Dorian Duli dhe Gen Stafilit, këtu del në skene edhe Ardita Zambega, i rëzurtari policisë në shkodër, që dyshojt se siguroj kushte për vrasin e Ibrahim Licit, vrasi e cila nuk u krye. Në këto episode, zbuluat edhe përfshirja e prekodrës, kodrës, një personajji problematik i botës së krimit, grupi si pas pak po kryon të kushtet për të ekzekutuar edhe Taulant Pepajnë. Në këto episode, përfshirja direkt e Leon Hato, Miku Ervis Martinaj, ndërsa prokurori Gjeveri Lita ka komunikime mantartë të grupit kriminal, të cilët e ndimon të i shatat të mbyllin problemet me drejtësin, nërsa Ulcion Bistri akuzohet për shpërërim të tyre në nëzirjet e sekreteve, pasi ka favorizuar pëllumë gjokën në biznesin e lërave të fatit dhe informon të atë për aksionet policore.